Të ndëruar shikues, mirëmbrëma, sonte në edicionin qendror të lajmeve në RTK, ndër të tjera ju ftojmë të ndiqni. Kryeministri Kurti paralajmëron publikimin e shpejtë të planit qeverisës, opozita e akuzon për pjesëmarrje në zgjedhjet e Shqipërisë. Brenda një dekade mira të akuzuar e qindra dënime për keqpërdorime me vota, KQZ po mbledh dëshmi për zgjedhjet e 14 shkurtit. Sonte nis muaji i shenjtë i Ramazanit, myftiu të rënava dhe liderët politikë kërkojnë respektimin e masave anti-Covid gjatë lutjeve. Ka filluar periudha e tretë e vitit shkollor, sindikata kërkon vaksinimin e mësimdhënësve, ministri i arsimit thotë se ky është prioriteti i qeverisë. Presidentja e Kosovës, Vjos Osmani, priti në takim ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë, Qemal Minxhozi. Duke falendëruar shtetin shqiptar për bashkëpunimin, presidentja Osmani nënvizoi se sigurimi i vaksinave për qytetarët e vendit është prioriteti institucioneve të Republikës. Në kohën e thellimit të krizës globale me pandeminë COVID-19, ne jemi të përkushtuar maksimalisht që të sigurojmë vaksina për qytetarët tanë. Ky është prioritet mbi prioritetet për ne, ka thënë presidentja Osmani. Ndërsa ambasadori Minxhozi tha se duhet të krijohen politika të cilat e lehtësojnë edhe më tej bashkëpunimin ekonomik dhe kulturor ndërmjet të dyja vendeve. E qeveria e Kosovës shumë shpejt pritet të paraqesë para legjislativit programin qeverisës. Kështu ka njoftuar kryeministri Kurti, i cili ka theksuar se bashkë me kabinetin qeveritar janë mbledhur në vikend, ku për 4 sesione të ndara kanë zhvilluar punëtorin për hartimin e këtij programi. Qëllimet strategjike, objektivat operacionale dhe masat që do të ndërmerren u prezantuan dhe u shqyrtuan gjërësisht. Së shpejti, këto dokumente të rëndësishme që përcaktojnë qartë prioritetet tona në çdo fushë, bashkë me punët drejt realizimit të tyre, do të finalizohen edhe teknikisht dhe do të dalin në qeveri për votim në kuvend për diskutime, ka shkruar Kurti. E dy partitë opozitare, PDK dhe LDK, kanë adresuar një vargë kritikash ndaj kryeministrit Kurti, duke akuzuar për pjesëmarrje në fushatën zgjedhore atje. Sipas këtyre dy partive, në vend që kjo qeveri merret me luftimin e pandemisë, sigurimin e vaksinave dhe ekonominë rënuar, ajo po merret me çështje periferike. PDK kërkoi edhe një seancë të jashtëzakonshme të kuvendit të Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës ka hedhur një varg akuzash në drejtim të qeverisë Kurti. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s, Abelard Tahiri, ka thënë se kryeministri Kurti të vetmen gjë që ka bërë është bllokimi i Kosovës, ndërsa ministrat dhe deputetet e tij kanë dalë në fushat zgjedhore në Shqipëri. Vetëm në këto 20 ditë 212 qytetarë kanë humbur jetën në betejë me këtë virus. E vetmja gjë që kryeministri ka ndërmuar deri më tash, ka qenë një urdhër për izolim për qytetarët e Kosovës, përderisa ministrat dhe deputet e partisë së tij e kanë çuar këtë rrethim dhe kanë dalë në Shqipëri për të bërë fushat. Tahiri Tutje ka deklaruar se kryeministri Kurti po ndihet komod sepse vetë është vaksinuar, ndërsa Kosova është në mesin e vendeve të fundit në botë sa i përket vaksinimit. Kryeministri Kurti është vaksinuar vetë. Dhe ai ndihet komod me faktin se ka pranuar 25.000 vaksina donacion, një ndihim kjo e siguruar nga qeveria e kaluar, por nuk ka bërë asë një hap për të siguruar edhe qindra mira vaksina tjera që sot duen më shumë se kur për shpëtuar jetë në Republikën tonë. Edhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, ka kritikuar qeverinë Kurti që po neglizhon gjendjen me pandeminë në Kosovë duke u marrë me zgjedhjet në Shqipëri. Marrja me zgjedhje protesta në Shqipëri nga kryeministri, ministrat e deputetët e tij, në kohën kur nga 80 bashkëqytetarë në javë na vdesin në Prishtinë, kur të moshuarit e të rrezikuarit presin vaksinim, tregon pa pjekuri, tregon pa përgjegjësi, përpjekja për të prekurit e familjet e tyre, për secilin tjetër që sot pret shpëtim qof madje edhe si solidarizim, është një shembull sjellje prej lideri, është leadership. Këtë punë, këtë shembull,
Këtë sjellje kjo qeveri nuk po e jep dot. Ndërkohë shefi I grupit parlamentar të PDK-s ka thënë se do të koordinohen me partitë e tjera opozitare rreth një seance parlamentare për të diskutuar për masat anti-Covid. E ndërkohë kryeministri Albin Kurti ka pritur sot në takim përfaqësuesin special të sekretarit përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara Zahir Tanin. Dy bashkëbisedusit u pajtuan se në këto ditë vështira të pandemisë që ka përfshirë globin, prioriteti I çdo qeverie do të jetë shëndeti dhe jeta e njerëzit. Kryeministri Kurti tha se institucionet janë duke u angazhuar maksimalisht për sigurimin e dozave të tjera të vaksinës kundër COVID-19. Ata folën edhe për mbledhjen e radhës për Kosovën në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara që do të mbahet të martën. Mirat akuzuare, qindra dënime për keqpërdorime në procese zgjedhore janë shqiptuar nga gjykatat e Kosovës që nga viti 2013. Ndërkohë KQZ-ja është në proces të identifikimit të saktë të vendvotimeve dhe rastet e dyshimta për manipulimin e procesin zgjedhor të 14 shkurtit, të cilat shumë shpejt do t'ja përcjell prokurorisë së shtetit për hetime të mëtejme. Deri në 5 vjet burgim parashihen dënimet për ata që keqpërdorin votën e lirë të qytetarëve, por pavarësisht kësaj shumë persona guxuan të bëjnë shkelje të tilla edhe në zgjedhjet e fundit. E shkelës të vullnetit të qytetarëve pati thuajse në çdo palë zgjedhje në Kosovë. Marrje dhënje rishfeti, kanosje të kandidatit, cenimi përcaktimit të lirë të votuesve, falsifikimi rezultateve e azgjësimi dokumenteve të votimit ishin vetëm disa nga veprat penale në përzgjedhje. Sipas statistikave të Këshillit Gjyqësor të Kosovës, në vitin 2014, 1172 persona në 281 lënd ishin të akuzuar për të tilla vepra penale derisa nga gjykatat u zgjedhën 128 lënd, ku të përfshirë ishin 636 persona. Për këto vepra penale, 10 persona përfunduan prapa grilave, 466 të tjerë u dënuan me kusht. Në vitin 2015 ishin 413 lënd me 1115 persona të akuzuar. Të zgjidhura nga gjykatat ishin 100 lënd të kësaj natyre në të cilat ishin të përfshirë 313 persona, ku 7 prej tyre u dënuan me burg e të tjerë me gjobe me kusht. Në vitin 2016 me 324 lënd po merreshin gjykatat, ku të përfshirë ishin 837 persona për veprat penale kundër të drejtës së votimit, derisa nga gjyqësori atë vit u zgjedhën 111 lënd me 329 persona të përfshirë. Në vitin 2017, 620 persona kishin akuzë për keqpërdorim të detyrës në proces zgjedhor në 315 lënd, ku 4 persona përfunduan me dënim me burgime të tjerë me gjobe me kusht. Në vitin 2018, nga 226 lënd me 501 persona të akuzuar, u zgjedhën 105 lënd e vendime u morën për 238 persona. Në vitin 2019, gjykata trajtuan 155 lënd të kësaj natyre me 313 persona të përfshirë, derisa u zgjedhën 57 prej tyre, vendime pati për 94 persona. 126 lënd me 316 persona të akuzuar u trajtuan nga gjykatat në vitin 2020, derisa 44 lënd u zgjidhën e vendime u morën për 129 persona të cilët në proces zgjedhor kryen vepra të ndryshme penale kundër të drejtës së votimit. Ndërkohë KQZ-ja është në proces të identifikimit të saktë të vendvotimeve dhe rastet e dyshimta për manipulime në procesin zgjedhor të 14 shkurtit, do t'ja përcjellin prokurorisë së shtetit për hetime të mëtejme. Vazhdojmë me lajme të tjera. Sonte nis muaj I shenjtë I Ramazanit për gjithë komunitetin islam. Me këtë rast, Myftiu Naim Tërnava tha se ky muaj I bekuar duhet të shërbejë për adhurim ndaj Zotit, paqe dhe humanitet, derisa kërkojë nga besimtarët që të respektojnë masat anti-Covid. Sonte fillon muaj I shenjtë I Ramazanit në të cilin besimtarët e fesë islame përmbushin njëri nga 5 kushtet e islamit agjërimin. Me këtë rast, kryetari I Bashkisë Islame të Kosovës, Myftiu Naim Tërnava, tha se ky muaj I bekuar duhet të shërbejë për adhurim ndaj Zotit, paqe dhe humanitet. Ramazani është muaj I cili përveç të tjerë dallohet edhe me ibadetin e agjërimit, e I cili kryhet vetëm për hir të Krijuesit të gjithësisë, Allahut Gjellëshanuhu, dhe vetëm ai për këtë do të shpërblej besimtarin me shpërblime të veçanta. Kreu I Bashkisë Islame po ashtu ka kërkuar nga besimtarët musliman që të respektojnë masat anti-Covid. Edhe këtë vit, muaj Ramazan po na gjen në përballje me pandeminë COVID-19, me këtë rast milioni që t'i përgëzoj të gjithë ata që janë në rreshtin e parë të përballjes me këtë virus. Lusim Zotin që të gjithë ata
që kaluan në botën tjetër të marrë në mëshirën e ti. Dërsa të infektuarve ju dëshirojmë shërim të shpejt, e të tjerët zoti ruajt nga prekja me këtë virus. Në fund të mesazhit të tij për Ramazan, Mufti u tha se gjatë muajit Ramazan muslimanët të bëjnë më të mirën e mundshme me adhurim, lutje, namaz, sadaka e solidaritet. Edhe kryetarin detyr i Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxha i takoi Miftiu në Imtërnava, të cilit i uroi muajin e shenjtë Ramazanit dhe kërkoi që gjatë këtij muaji të respektohen masat anti-Covid. Kryetari në detyri Partisë Demokratike të Kosovës, Enver Hoxhaj, tha sot se pret nga qeveria e Kosovës që të menaxhojë sa më mirë me pandeminë në mënyrë që kjo çështje të marrë drejtimin e duhur. Këto komente Hoxha i bëri pas takimit me Miftiu Naim Tërnava gjatë vizitës në Bashkësinë Islame të Kosovës, prej ku ka uruar muajin e shenjtë të Ramazanit. Ky muaj i shenjtë ndodhi në një kohë pandemie ku realisht në Kosovë, po për te Kosovës, e bën vështirë edhe funksionimin e çdo familje dhe të shoqërisë tonë, edhe në kontekstin e muajit të shenjtë Ramazanit. Ne shpresojmë që qytetarët do t'i respektojnë atë sa mujnë masat kudo dhe gjatë kësaj kohës. Myftiu Naim Tërnava bëri të ditur se kanë biseduar edhe për mundësitë e bashkëpunimit për një të ardhme sa më të mirë të vendit, derisa ju është drejtuar qytetarëve të vendit me një mesazh urimi gjatë ditës së sotme, duke u dëshiruar të gjithë besimtarëve musliman agjerim të lehtë dhe të pranuar gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit. E lajmi mirë është se pas pushimit pranverorë, sot ka filluar periudha e tretë e vitit shkollorë. Për shkak të situatës me COVID-19, klasat nga 6 deri në 12 do të zhvillojnë mësimin online, kurse nxënësit nga klasa e parë deri në të pestën janë kthyer në bankat shkollore. Zbashkë po kërkon nga qeveria vaksinimin e mësimdhënësve, ndërsa ministria Arbrie Nëgavci tha se vaksinimi i mësimdhënësve do të trajtohet me prioritet. Pas pushimit pranverorë, të hënën ka filluar periudha e tretë e vitit shkollor, por për shkak të situatës me COVID-19, në klasat nga 6 deri në 12 do të zhvillojnë mësimin online, kurse nga 1 deri në të 5-ën nxënësit rikthehen në bankat shkollore. Në shkollën me të Bajraktari në kryeqytet në orën 8 mësimin e kanë filluar klasat e para. E mësimdhënien për nxënësit po e vazhdojnë mësuesit, ani pse këta të fundit ende nuk janë vaksinuar nga ana e institucioneve shëndetësore kosovare. Për këtë punë, Zbashk po kërkon nga qeveria ta ketë në prioritet vaksinimin e mësuesve. Qeveria mos ta lënë në grupin e dytë, por ta dhe në primar vaksinimin, edhe në takimin që kishim me ministrin Vitia e kemi hapur këtë çështje, edhe ministri Vitia ka thënë se po pret një ardhje të një kontingjenti nëmën donacionit të vaksinave që janë të pranueshme për Republikën e Kosovës. Ndërkohë ministria Arbrie Nëgavci ka thënë se çështja e vaksinimit të mësimdhënësve do të trajtohet me prioritet duke e respektuar rekomandimet e organeve kompetente. Kjo do të trajtohet me prioritet duke i respektuar edhe këto rekomandimet e organeve kompetente, pas parasysh se cilat janë prioritetet në raport me vaksinimin e mësimdhënësve. Pra prioritet do të kenë ata që mund të jenë me sëmundje kronike, ata në moshë më të shtyrë. Në këtë konferencë, Nëgavci ka njoftuar se procesi mësimor për klasat 1 deri në 5 ka filluar në të gjitha shkollat, me përjashtim të fshatit Gushavs në Mitrovicë që do të vazhdojë nesër. Ai po ashtu ka thënë se edhe mësimi online po vazhdon të mbahet, ndërsa ka thënë se vazhdimi i mësimit online do të varet nga situata me pandeminë. Tetë vdekur dhe 345 raste të reja me COVID-19 janë shënuar gjatë 24 orëve të fundit. Në përspitalet e Kosovës dhe klinikat e QKUK-s janë të shtrirë 937 pacient me COVID-19. Prej tyre, 45 pacient janë në gjendje të rëndë shëndetësore në njësit intenzive. Shërbimi spitalor, klinik, universitari, Kosovës kanë njoftuar se numri pacientve dyshuar dhe të konfirmuar me COVID-19, të cilët po trajtohen në klinikat e QKUK-s dhe në spitalet e përgjithshme, vazhdon të jetë i lartë, ku 730 pacient janë nën asistim të oksigjenoterapisë. E vaksinimi i personave mbi 80 vjeç është duke vazhduar në sallën 1 tetori në kryeqytet.
Ata që po e marrin vaksinën po ndihen optimist për te kalimin e koronavirusit. Ndërkaq, zëdhënësi I Ministrisë së Shëndetësisë Fejk Hoti tha për të kënë se të gjithë personat që kanë marrë dozën e parë të vaksinës, të dytën pritet ta marrin në muajin qershor. Rreth 1000 të moshuar mbi 80 vjeç janë vaksinuar në sallën njëtetori në Prishtinë. Disa nga të intervistuarit tanë thonë se para se të merrnin vaksinën anti-Covid, janë pyetur nga stafi shëndetësor për anamnezën e tyre. Ata shprehen optimist se vaksina do t'i mbrojë nga virusi. Po, vetëm a ke mot borna a jetu mora diçka, kësa shtu bëj, për para për të shqesh, kësa borna së përdojë. Në kanë pyet këta rençta, që I kështë qitë qëta për informata. Ndërkaq zëdhënësi në Ministrinë e Shëndetësisë Fajk Hoti, derisa thot se presin që interesimi për vaksinim të rritet ende, tregon se qytetarët para vaksinimit pyeten në detaje shëndetësore, të asistuar edhe nga vullnetarët në këtë qendër vaksinimi. Normalisht në tavolinën e ekipit mjekësor që bën vaksinimin, përveç infermierëve, është edhe mjeku I cili merret me anamnezën e qytetarit që ka ardhur për vaksinim, pyetet për historikun e jetës së tij, të smundjes, si dhe japën të gjitha informacionet e nevojshme në mënyrë që vaksinimi si proces, në këtë rast të individit, jetë I sigurt dhe të mos shkaktojë ndonjë komplikim. Sa I përket dozës së dytë të vaksinimit, Hoti thotë se ata që tani janë duke u vaksinuar me vaksinën AstraZeneca, dozën e dytë do ta marrin në muajin qershor. Pra sa I përket afateve, këto janë të specifikuara dhe do të provojmë që t'i respektojmë maksimalisht. Ministria Shëndetësisë normalisht e ka në agjendë ditore çështjen e negocimit të vaksinës me prodhues apo shtete të ndryshme dhe në momentin që do të ketë diçka konkrete për te mekanizmit COVAX, publiku do të informohet me kohë. Në Kosovë, rreth 10.000 qytetarë janë vaksinuar deri më tani me vaksinën anti-Covid të kompanisë AstraZeneca. Gjysma nga ta janë punëtorë shëndetësorë, ndërkaq pjesa tjetër të moshuar mbi moshën 80 vjeç. E ndërko institucionet shëndetësore, tashe disa javë kanë filluar me grumbullimin e plazmës konvaleshente nga personat të cilët e kanë kaluar Covid-19. Në qendrën kombëtare të Kosovës për transfuzion të gjakut prej 1000 vullnetarëve për dhuruar gjak, vetëm 240 prej tyre I kanë plotësuar vlerat e nevojshme për dhurimin e kësaj plazme. E në infektivën e QKUK-s thonë se kjo metodë për trajtimin e pacientëve të prekur me COVID-19 po aplikohet nga shumë pacientë. Tashe disa javë institucionet kosovare kanë filluar me grumbullimin e plazmës konvaleshente nga personat të cilët e kanë kaluar infekcionin COVID-19. Kjo plazmë përshërben mjaftueshëm si terapi mbështetëse për të hospitalizuarit nga koronavirusi në spitalet kosovare. Në qendrën kombëtare të Kosovës për transfuzion të gjakut prej 1000 vullnetareve për të dhuruar plazmë konvaleshente, vetëm 240 prej tyre I kanë plotësuar vlerat e nevojshme për dhurim. Deri më tash, 1000 dhurus kanë qenë që janë deklaru që e kanë kalu Covidin, e prej tyre kanë dalë 240 plazma konvalescente. Kemi kërkesa, si që thashe dhe më herët, është shtu numri I kërkesave, po deri tash, kretë kërkesat janë realizu. E në infektivën e QKUK-s, kjo metodë për trajtimin e pacientëve të prekur me COVID-19, po aplikohet tashe një kohë nga klinicistët. Ne kemi fillu do më në aplikimin plazmë në konvaleshente nga janari dhe po rritët zdo dite më shumë numëri I pacientve që për cilët ne po aplikujmë. Realisht ju e dini që edhe në botë sot ka informatat kontraditore për efektin e saj, por aje që ka është të rëndësishme është se nuk ka efekte anësore plazma, sigur që efekte anësore të plazmës konvaleshente janë të njëta me efekte anësore të plazmës. Plazma konvaleshente po shfrytëzohet për të trajtuar pacientët me COVID-19 pasi vlerësohet se antitrupat e ndodhura në plazmën konvaleshente lidhen me virusin në trupin e pacientit duke reflektuar ndikimin e tij në mposhtjen e sëmundjes. E një numër I madh I qytetarëve edhe këtë fillim jave e kanë kaluar ditën e parë që të Prishtinës. Qytetarët e kanë parë të vetmen alternativë për kalimin e ditës pas mbylljes restoranteve e qendrave tregtare nga qeveria. Në disa raste, qytetarët nuk I respektuan masat anti-Covid të detyrueshme për shëndetin publik.
parku I qytetit edhe këtë të hënë kishte frekuentim të qytetareve, ku në shumë raste u pante, sa nuk po respektoheshin masat anti-Covid. Ishin të moshuarit dhe fëmijët ata që u panë në numër më të madh. Qytetarët thanë të kanë zgjedhur këtë park për të kaluar ditën, pasi kjo ka mbetur e vetmja zgjidhje pas masave të reja nga qeveria, teksa thanë se po mundohen t'i respektojnë masat. Prishtina I kohë këtu vend atraktiv janë të mira, dhe për vikend dhe për shëtitje, mirë po duhet mirë bojtja popullotës. Njerëz që I mirë bojnë po fshinë bollë, po na jemi të pakujdesshëm. Gjujna bërlogje. Qitë parkë qëtu e kanë edhe gërmin, tjetër ka së kanë ka me shkue, ta shë këtë kohë, ka në orë kohë të shtira. Shpresojmë se me vakcinimin, kur bëdë vakcinimin Kosovë plëtsisht, atër si kur gjithka do të lirohet edhe popli pak. Numër më I vogël ishte në parkun tjetër, atë të gërmis, por që edhe këtu kishte ankesat ndryshme. Edhe këtu nuk respektohen, por atë gjithë kush e di për veti. Për ndryshe nëse dojmë e rujt vetë dhe shëndetin e popullatës, duhet më respektu se qësh nga ka okupu kretë kjo pandemi, dhe që shodha nga e rujt zotin betë. Sa gërmija ka mbetën si pëllë, qësh ka qenë në pëllë, që ashtu ka mbetën, edhe kjo qësh ka qenë livad, ka mbetën po ashtu, do lujnë atë mive I kanë rekulluën të këpër minë, mirë po nuk ka vend, ku mu ullën për shemëll. Si kurse në parkun e qytetit, edhe në këtë të gërmis u ankuan për mos mirëmbajtjen e ambientit. Kalojmë tani në një temë ekonomike dhe problemore. Kosova nga viti 2017 ka mbetur pa liberalizim të tregut energjetik, pavarësisht kërkesës Bashkimit Evropian që liberalizim të ndodhë deri në fund të marsit të këti viti. Ky afat ishte shtyr edhe me kërkesë të bizneseve për shkak të pandemis. Nga 2017-ta, Kosova po e shtyn nga viti në vit procesin e liberalizimit të tregut energjetik. Bashkimi Evropian para disa vjetësh I kishte kërkuar Kosovës të finalizoj liberalizimin e tregut të energjisë elektrike. Afati fundit ishte 31 mars 2021, por është të shtyr me kërkesë edhe të përfaqësuesve të komunitetit të biznesit dhe organizatave jo qeveritare të cilat shprehen se Kosova ende nuk është e gatshme ta bëjë këtë. Nuk po kundërshtojmë liberalizimin si koncept, sepse nuk është mesazhi I mirë, por ajo që po kundërshtojmë dhe kemi natyrisht kemi kërkuar të gjejmë mirë kuptim, është që të bëhen përgatitjet adekuate për të hyrë në një, si me thanë, treg të tillë të liberalizimit. Edhe në klubin e prodhuesve të Kosovës thonë se në kushte normale, liberalizimi tregut të energjisë do të nënkupton të ullje të çmimeve të energjisë elektrike, po në këto rrethana, si pas Astrit Panxhës, kjo nuk po ndodhë. Liberalizimi ka nënkuptu prej një monopoli të regullum në një monopol jo të regullum, do të thotë ku çmimet e energjisë do të rriteshin për sektorin e prodhimit sidomos. Për këtë arsye ne kemi kërku që së pari duhet të reformohet të gjithë baza ligjore sa I përket energjisë. Pastaj të shikojmë se si do ta liberalizojmë. Ish ministri I zhvillimit ekonomik Fadil Ismaili thotë se vendi ynë duhet të bëjë strategji mbi nevojat për të ardhmen për energji elektrike. Për me bërë një strategji çfarë duhet që definitivisht të evitojmë ato që ka ndodhur deri më tani. Parimisht strategjinë tonë e kanë diktu të tjerë, paraqitet një projekt, futen strategji. Jo, strategjia duhet të bazohet mbi nevojat e vendit tash edhe në të ardhmen minimum për 40 vjet të ardhme. Në një përgjigje përmes postës elektronike, për të kën zyra rregullatorit të energjisë elektrike, thotë se në Kosovë janë 8 operatorë të licencuara për furnizim me energji elektrike. Faza e parë daljes së konsumatorëve në treg ka qenë suksesshme sepse tashmë janë 3 konsumatorë të mëdhenj të kyçur në sistem, por situata e pandemisë, siç thuhet në përgjigje, ka ndikuar në ngandalsimin e këtij procesi. Liberalizimi I tregut të energjisë elektrike përfshin konsumatorët të mëdhenj, komercialësit dhe konsumatorët shtëpiak. Vazhdojmë me një temë tjetër. Familjarët të dëshmorëve dhe martirëve nga Ljubizh dhe Hasit përkujtuan 54 të vrarë të prillit të vitit 1999. Ky fshat ishte baza e ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe pika më e sigurt e sigurimit të armëve të municioneve nga Shqipëria. Në shenjë hakmarrje, forcat sërbe në atë pranverë vranë e masakruan popullatën civile.
Fshati i Lubizh dhe Hasit ka kujtuar sot 54 dëshmorë martirë që ranë në pranverën e vitit 1999. Rizangi Gollaj në prillin e vitit 99 i dha vendit 3-djem. Mish pa as nuk ka, pa luft, pa shku dikur s'ka dëshmorët i shalëve zot. Na tash e mas ktheja me i bom do man regël. Djemë të mi i në ra që tu i kanë zonë, në bjesh. Kujtesën e ka të freskët edhe Gjevdet Thaçi, ish ushtari UÇK-s, i cili ishte thirrur edhe nga gjykata speciale në Hagë, e këtë ditë të këtij viti e përjeton në rënd. Lubizh në Ozë kemi pas dy boza këtu, të cilat na kanë ndihmuar në ilegale të fusim armatim. Pikërisht u kanë qenë dikon 8000 forca serbe jugoslave. Megjithatë vështirësi kemi arritur të futmi gjithmonë në territorin e vendit, me pamundësi që të na godosin nëse forcat u çekës, ka ndodhur ekzekutimin e një pjese të madhe këtyn e martirëve. Popullata tashmë nuk e harron këtë ditë, varësisht se nuk pati asnjë njoftim për shkak të situatës pandemike. Në bas të asaj që e kemi para po, kemi vendosur vetëm kurorë lule, edhe kemi bën homazhe në varrezat e dëshmorëve. Dukur jo përshtat gjithmonë kushteve pandemike, me gjithë që është ajo pjesa që familjarët edhe më smin njëftu hishën këtë ditë sotit, është pa mund shme mindalu marë këtu. Një vit më parë ish presidenti vendit Hashim Thaçi, ish pali heronjë 14 ish ushtarë të UÇK-s nga Lubizh dhe Hasit. Shkojmë tani në Karadak për shkak të disa parregullësive. Komisioni Komunal Zgjedhor ka rikthyer në rivotim qendrën e votimit në Caravajk që mbledh disa votues të rajonit të Karadakut. Përfundimi i këtij raundi të zgjedhjeve do të hapë udhë për formimin e një shumice të re në kuvendin e Preshevës, nga i cili do të zgjidhet kryetari i komunës dhe organet të tjera të pushtetit lokal. Komisioni Komunal Zgjedhor në Preshev ka vendosur që nesër më 13 prill në vendvotimin numër 16 në bashkinë lokale Caravajk të rivotohet. Kjo pasi Lëvizja për Reforma është ankuar në KKZ pas përfundimit të raundit të parë të zgjedhjeve më 28 mars, se në kutinë e votimit në këtë vendvotim janë gjetur më shumë vota se sa që kishin votuar qytetarë. Ankesa është adresuar në gjykatën administrative, e cila ka konstatuar të drejtë, ndërko Komisioni Komunal Zgjedhor ka vendosur datën e rivotimit. Gjykata ka vendosur që në këtë vendvotim të përsëriten zgjedhjet për ditën e nesme, gjithsesi ditën e martë, 13/4, ku do të votohet nga ora 7 mëngjes deri në orën 8 mbrëmje. Kjo njësi numëron 991 votues dhe besoj se nesër do të kryhet dhe pastaj do të dalin nga zgjedhjet zyrtare, rezultate zyrtare për këto zgjedhje. Përfundimi i këtij raundi të zgjedhjeve do të çelë udhë edhe për formimin e një shumice të re në kuvendin e Preshevës, nga i cili do të zgjidhet kryetari i komunës, ai i kuvendit dhe organet tjera të pushtetit të ri lokal. E në Prishtinë, gjatë gjithë ditës, kalimtarët të rastit në sheshin Zair Pajaziti patën mundësi që të shohin fotografi, fragmente të aktgjykimeve të ndryshme, parula e publikime gjatë kohës së pranverës shqiptare të vitit 1981. Arkivat e Kosovës kanë publikuar në shesh dy ekspozita. Me rastin e 40 vjetorit të demonstratave të studentëve të vitit 1981 apo siç njihet ndryshe pranvera shqiptare dhe 70 vjetorin e themelimit të arkivit të Kosovës, Agjencia Shtetërore e Arkivave të Kosovës të hënën ka hapur dy ekspozita në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë. Vulkani i Republikës dhe 70 vjet arkiv ishin dy ekspozitat të cilat kalimtarët e rastit patën mundësi gjatë gjithë së hënës të shohin pothuajse të gjitha ngjarjet që i karakterizuan demonstratat e studentëve duke përfshir fotografi, pjesë nga fragmente të aktgjykimeve të ndryshme të organeve gjyqësore të atyre demonstratave, parula të ndryshme që studentët protestonin dhe mbështesnin në Republikën e Kosovës. Do të kenë mundësi të shohin edhe pjesë të shtypit të kohës i cili ka pas një përpjekje të theksuar për të minimizuar dhe për të deformuar të vërtetën lidhur me atë ngjarje. Ai bëri të ditur se ekspozita Vulkani i Republikës do të hapet edhe në Shkup. Kemi një kërkes që sidomos këtë ekspozitën Vulkani i Republikës të hapim edhe në Shkup, në kryeqytetin e Maqedonisë Veriut, kërkesa e cila na ka ardhur nga Instituti Kombëtar i Trashëgimisë Kulturore dhe Shpirtërore të Shqiptarëve në Maqedoni. Demonstratat e studentëve të vitit 1981 janë ato që shënuan edhe kthesën për krijimin e Kosovës dhe çlirimin nga okupatori serb. Dëruar shikues, kaq për këtë edicion. Ju falenderoj vëmendje, miru pafshi.